të rikthehemi sërish. Edhe siç e thamë pak më parë, vetëm pak çaste më parë, do të ndalemi për të diskutuar rreth manifestimit, ligjit mbi të gjitha, i cili është kaq shumë i rëndësishëm por i pashkruar, rreth tërheqjes, por ne sot do të fokusohemi tek tërheqja e parave, e mbi të gjitha se si mund të ndodhë që në një situatë të caktuar, njerëz të ndryshëm vizualizojnë veten e tyre në një moment shumë të mirë dhe pozitiv ekonomik dhe më pas i realizohet. Kjo të paktën është ajo çfarë gjërësisht apo në lloj forme gojdhëne është përfolur dhe gjatë gjithë kohës është diskutuar. Por për të folur më konkretisht për sa i përket kësaj teme, kemi të ftuar ditën e sot në studio Gazmend Curin, mentor shpirtëror. Po. Gazmend, mirëmëngjesim. Mirëmëngjesim, faleminderit shumë për ftesën, po qefi që më në fund po jepet kohë televizive edhe këtyre temave, sepse janë vërtet nevojshme në Shqipëri. Kur vjen puna tek parat dhe tek mënyra se si mund të tërhiqen ato edhe nëpërmjet manifestimit apo ligjit të tërheqjes, normalisht ja vlen të diskutohet. Shumë njerëz e kanë tabu, shumë njerëz nuk e përqafojnë, por ama shumë të tjerë thonë që është efektive. Sa efektiv dhe sa real është ligji manifestimit, ligji të tërheqjes? Atëherë mund ta them me plot gojën që funksionon 100% të rastave. Edhe kur nuk e beson. Faktikisht funksionon, sepse është duke funksionuar edhe për ty që nuk e beson. Pra ti je duke manifestuar, je duke tërhequr atë realitet për arsye se ti ke bindjen që nuk funksionon. Pra nuk do funksionoj edhe për ty. Po si ndikon mundësia jonë mbi të gjitha tek ligji i tërheqjes? Gjithçka fillon nga mendja jonë, fillon nga bindjet tona. Pra mënyra se si ne e shohim veten, çfarë neve besojmë për veten tonë, çfarë besojmë për jetën tonë, atë gjë neve do ta riciklojmë, pra do ta manifestojmë vazhdimisht dhe vazhdimisht. Dhe ky është realiteti dhe universi nuk bën diskriminime. Qoftë ti person që beson për veten që je një person i varfër dhe nuk ke mundësi, qoftë edhe një person që mendon që është i pasur dhe ka shumë mundësi, në të dyja rastet universi nuk bën dallime, pra do funksionojë edhe për ty që beson që je i varfër, edhe për ty që beson që je i pasur. Po. Por gjithashtu edhe këto teknikat e manifestimeve, si funksionojnë, ose më saktë nëse keni edhe raste konkrete për shumë të personave që kanë arritur diçka nëpërmjet manifestimit. Teknika më e fuqishme normalisht dihet që është meditimi. Do të thonë meditimin nëpërmjet vizualizimit, pra duke e imagjinuar veten tashmë në atë realitet të cilin ti do të manifestosh. Shumica e njerëzve nisen nga një vend mungese. Pra thonë nuk e kam këtë gjë, dhe fokusohen vetëm të kjo gjë që s'kan. Në vend që të fokusohen që si do ndjehesha unë që ose do e kisha këtë gjë. Dhe në që ose vazhdimisht, pra, e, dhe themi, e imaginon, e vizualizon vetën në atë skenën perfekte dhe imaginon, vizualizon komplet procesin se si do ndodhë të kjo gjë, që ose që ndronë atë ndjej në përdiqëmërin të ndë, atëhere do të vit dita ku vërtet bëhet realitet. Por duhet vizualizosh pak i shkëputur nga dëshira jote, sepse shumica njerëzve janë shumë të ngjitur me dëshirën dhe kjo pengon pra manifestimin, e bën të mundur që të dështojë deri diku. Teksa flasim për sa i përket kësaj çështje, normalisht që të paturit një mendësi pozitive dhe normalisht jesh mendje e hapur drejt kësaj drejt këtij procesi është shumë e rëndësishme. Por për shumë njerëz ama është shumë e vështirë që ta kenë këtë gjë. Si mund shkojmë ne drejt një procesi të tillë i mendësisë pozitive? Fillimisht neve duhet bëhemi të vetëdijshëm për bindjet tona negative që kemi. Sepse po nuk u bëmë të vetëdijshëm për ato bindje që ne i mbajmë brenda vetes, të cilat janë faktikisht arsyeja që ne qëndrojmë poshtë dhe kemi një ekonomi jo të mirë, atëherë si do t'i ndryshojmë ato? Shumica e njerëzve mendojnë që bindjet e tyre janë realiteti dhe insistojnë dhe thonë që jo, ky është realiteti im. Unë jam një person i varfër sepse kështu kam qenë gjithë jetën. Okej, e kuptoj. Në rregull, dakord jam deri tani ka qenë ky realiteti yt. Por, tani e tutje, ti do vazhdosh të mbash të njëjtën bindje për veten tënde, do vazhdosh të mendosh për veten tënde që ti je një person që s'ka mundësi dhe që është i varfër. Nuk do të ecë kurrë. Apo do fillosh të ndryshosh pak mendjen tënde dhe prit një sekondë se ndoshta ka mundësi një jetën time që unë të bëj përpara, apo ka mundësi që të bëj diçka të re, ndryshe nga çka kam bërë deri tani. Pa. Pra, nëse nuk bëhemi të vetëdijshëm një herë për bindjet tona, si mund të ndryshojmë ato? Po sa të sigurt dhe sa duhet ta dëshirojmë ne këtë gjë që të realizohet, të arrihet. Pra atëherë nga eksperienca. Mund të jemi gjatë the pak më parë që dhe shumë pra ta mbaj mendjen pas saj tërkohës për takimin, ta mbajmë shumë shtrënguar nuk është gjë e mirë sepse jo, mund ta prishim. Si jo, sepse vazhdimisht nëse ti e mban mendjen tek ajo gjë, ti do të krijosh brenda vetes ndjesinë e mungesës, sepse nuk po e shikon realitetin fizik dhe normalisht do thosh po pse s'po vjen, s'ka ardhur akoma, nuk funksionon për mua etj etj. Kështu që kjo është pengesa e parë e vetme. Kështu që
Unë përpara se të vete disa teknika që du t'i apë në eksperienca ime personale, duhet të them diçka. Ndoshta diçka që nuk e kuptojnë gjithë ato që merren me manifestimet dhe nuk i ka funksionuar akoma. Në mënyrë që diçka të vinë në formën fizike, pra që neve ta shohim realisht në jetën tonë, duhet të rezonojmë me shpirtin tonë. Duhet të rezonojmë me atë pjesë të vetes, me atë dimension të vetes që është më i lartë dhe më i thellë se sa thjesht egoja jonë. Shumica njerëzve përpiqen të manifestojnë nga egoja. Për shembull, dua të kem një makinë. Pse? Sepse duhet dukem i pasur në sytë të tjerëve. Duhet të hapem, domethënë të hiqem sikur jam i pasur. Po. Domethënë kjo është një dëshirë që vjen nga egoja. Dhe në shumicën e rasteve këto lloj dëshirash nuk realizohen sepse duhet të rezonojë me shpirtin. Për shembull, nëse ti për shembull në rastin e makinës do të manifestosh një lloj makine, atëherë në vend që të kesh këtë dëshirën e egos që thjesht fashësh këtë tjerët, që kryon më shumë ndjesi mungese dhe thjesht e duke shtyrë për pasigurinë e tua, atyre vizualizoje veten që po kënaqesh brenda kësaj makine dhe po shijon po me një si shpirtërore. Po merr familjarët e tu më në fund edhe po i nxjerr xhiro diku dhe ata janë shumë të kënaqur me ty që më në fund ti ke arritur të blesh atë makinë që ti do dhe janë të duket përgëzuar. Pra vizualizon komplet të proces. Okay, e thëmë kështu duket një ëndër shumë e bukur. Ka raste konkrete për këto teknika manifestimi? Patjetër. Çfarë realizuar? Patjetër. Ka raste ti për shumë? Patjetër. Në përgjithësi trajnimet e mia faktikisht konsistojnë tek pjesa shërimit, por një seancë të fundit unë ja dedikoj vetëm ligjit të manifestimit. Dhe faktikisht ka pasur raste që njerëzit vetëm sepse janë shëruar, pra janë ngritur me energjinë e tyre, kanë arritur të tërheqin të manifestojnë gjëra në jetën e tyre. Unë kam pasur raste në fillimet e mia kur i kam dedikuar trajnimin tim vetëm manifestimit, një person që unë mund të faktoj këtë gjë, për parë se të vitën trajnim, bashorti saj kishte probleme me letrat në Gjermani, dhe vetë nuk ishte me ekonomi të mirë. Ditët e sotme, pra pas 3 vitesh le themi, ka manifestuar 130.000 euro. Dhe letrat sigurisht që u kryen, i manifestoj në një vend tjetër, në Itali, dhe është rast konkret i manifestimit. Por ka pasur shumë raste të tjera. Dikush tjetër ishte mosbesues dhe kjo është më e bukur sepse ato që nuk besojnë, kur fillojnë të faktohen gjitha këto gjërat bën besojnë çmendurisht pastaj. Dhe me këtë pra ju ka rritur rroga, shefi i dha një bonus përveç rritjes së rrogës për 1200 euro diçka të tillë dhe plot të raste të tjera. Dikush tjetër manifestoi një punë me 4000 euro në muaj në Zvicër. Pra plot raste. Dhe por duhet ta ndjekësh. Po, më kujtohet fakti rasti i aktorit njohur Jim Carrey, i cili ka treguar në fakt në një intervistë që para se ai të niste karrierën tij si aktor, kishte manifestuar që do fitonte një çek për 100.000 euro, është mos gaboj. Duket se ka qenë 10 milion. A mos më shumë. Dollar diçka di. Diçka e tillë. Okay. Po, më duket dhe në punën e tij të parë, realisht ajo ka qenë shumë që ai ka marrë, çeku që ai ka marrë. Dhe është për të habitur në fakt. Pastaj kë kemi edhe rastin tim që për 3 vite manifestoj vazhdimisht. Kështu që sa manifeston ti? Tani themi shifrën. Okej. Okay. Ose a ke arritur diçka nga ato që ti ke manifestuar? Është një shifër goxha e mirë për Shqipërinë, për vendin ku jetoj. Dakor. Dhe është mënyrë konstante, kjo është më e bukur. Kjo është gjë më interesante. Tani, si të arrim në atë procesin e përfitërimit të sakt financiar ku neve duam të jemi dhe si ta manifestojmë këtë gjë. Ndërkohë që mbase nuk i kemi ato ende. Pra. Po. Pra jemi... e heshim fokusin në radhë parë në ajo që s'kemi. Kjo është hapi i parë. Jer. Nuk mund të manifestosh diçka më të mirë në jetën tënde nëse ti vazhdimisht fokusohesh ke ajo që s'ke. S'bën sens, s'ka kuptim. Pra çfarë do thotë tu? Që vëmendja është shumë e fuqishme. Aty ku e çojmë vëmendjen tonë, atë gjë ne e krijojmë më shumë dhe tërheqim më shumë në jetën tonë. Si për mirë, si për keq. Qose e të shojmë vëmendjen tek problemet tona, tek ajo që s'kemi. Të negativiteti gjëja që është pak më e trisht. Aty e kanë fiksimin njerëzit, vetëm tek gjërat negative. Dhe gjëja se çfarë të rrehin vetes akoma më shumë probleme. Dhe janë në atë pikën që, oh, si ka mundësi që po mesën ka shters. Sepse ti vazhdimisht vetëm po flet për ato që vëmendja jote është aty. Po, deri diku po e thret. Po, ndjesitë të tua janë aty, edhe në mënyrë të pavetdijshme, ti e duke ja tërheq vetes ato për gjithë ato probleme. Normalisht. Kjo që duhet të hapi parë, hapi parë është hiqje vëmendje nga aty dhe fillo fokusohet paktën tek disa gjëra të mira që i keni ato tënde faktikisht dhe ti je mirënjohës për to. Pastaj fokusohet tek disa cilësi të mira që ti ke si person, sa ka të bëjë me çështjen e karakterit, ndoshta me çështjen e vetbesimit. Normalisht.
Po vetbesimi arrihet momentin kur ti te kalon disa sfida ose disa pengesa, njëtën tënde. Dhe kjo është një pjesë e manifestimit tjetër që shumë njerëz njerëzve nuk e kuptojnë, që duan të qëndrojnë një njëti person, mos marrin asnjë lloj veprimi të ri dhe thonë pse s'po vin lekët. Po normalisht ti duhet marrësh veprime, se nuk do vjet dikush tek dera thotë urdhëro. Po sepse është një perceptim i gabuar dhe i kësaj. Normalisht, kjo vjen edhe pak për ta shpjeguar, nuk është se procesi i manifestimit është i atill saqë ti vizualizove 1 milion dollar dhe pa pritur nga qielli të ra. Normalisht duhet marrësh veprim. Duhet të angazhosh, duhet të normalisht, po, nëse ti lëviz bashkë, universi lëviz bashkë me ty. Është ditë. Dhe këtu mund të vinë pas një viti, pas një vitesh. Po, sepse njerëzit mendojnë që a nuk merrni për një javë e lë fare. Pra, është një koncept i gabuar. Normalisht, banka vet nuk t'i jep 1 milion euro. Normalisht, normalisht. Dhe por e rëndësishme është ti të qëndrosh konsistent dhe të jesh i vazhdueshëm në këtë proces. Dhe realisht, do më thonë, të japësh vlerë, të japësh energji nga vetja. Më thonë, se universë është transakcion. Po nuk dhe, nuk do marrësh. Pra, arsye që unë manifestoj vazhdimi çdo muaj, po thuj se për njëtë shifër shumë së dishme, është sepse unë, në qofë se shikoni në faqen time, më thonë, kam 3 vite që unë vetëm japë falas për njerëzit, vetëm japë video, bëj video, vazhdimisht, nuk kërsehen fare, do më thonë, për dijen time. Dhe normalisht, nga që vazhdimisht japë, normalisht do kthehet. Do kthehet benefitet tua, por gjithashtu unë di që edhe tek ligji manifestim fakt nuk funksionon me atë shprehjen që unë do bëj këtë. Dishesh në kohën e tashme, pra unë e kam bërë këtë, unë po e bëj, pra unë e bëj reale këtë gjë. Po, duhet që është e fuqishme si... Pa tjetër, çdo gjë ndodhë në momentin prezent. Në momentin që ti thua, unë duhet të bëj këtë gjë, automatikisht e ke vendosë në një kohë tjetër. E ke larguar nga vetja. Gjithashtu është rëndësishme për të theksuar që nuk do ta bëjmë shumë të rëndësishme, se njerëzit e bëjnë shumë të rëndësishme, do thonë, "Oh, dua para, s'kam para, duhet të kem kaq shumë etj etj." Normalisht në momentin kur bëjmë këtë lloj gjëje neve e largojmë nga vetja. Dhe gjithashtu në momentin kur ne e gjykojmë paranë që është diçka e keqe, dhe vetëm ato njerëzit që merren me pislliqe bëjnë para, dhe në këtë moment neve e largojmë nga vetja. Duhet ta imagjinojmë paranë dhe këtu do vik tek raporti që neve kemi me paranë ose që mendojmë vazhdimisht, mendojeni si një njerëz. Dakor, një njeri i zakonshëm në jetën tuaj, një njeri i afërt, momentin që ti sillesh keq me të person ose e shpërdoron ose nuk e respekton, i flet keq, e gjykon që është një person i keq etj etj, ky person do ikë nga jeta jote. Ose në momentin kur i ngjitesh shumë, edhe domethën aman kam shumë nevojë për ty edhe në këtë moment është një turn off edhe për ato domethën që fillojnë të largohen nga ty. Kështu që edhe kjo është diçka shumë e rëndësishme për të theksuar. Në që se doni, mund të vjetë tek teknikat, pastaj që unë praktikoj një të ndime. Okej, një teknik që unë kam, le të themi më shumë se një vit që praktikoj një të ndime, është që unë i vendos parat në një vend, ku është gjoja parë që unë shikor, ku zgjohëm në mëgjes dhe kur bje në gjumë. Mundë si është në vendet të dryshme të shtëpis, në dhomën e gjumit, apo të pasyra, po, arsye pëse bëhet kjo gjë, se mund duke shumë të qodishme, si vetëm duke vendosër legët. Arsye sepse bëhet kjo gjë është që të kemi në vëmendjen tonë. Shumica njerëzve i marrin legët, i fuzin për të folë komplet pavedishme, i shpërdorojnë edhe i shpenzojnë mënyrët pavedishme, dhe nuk ndjenjë fare të loj lidhje me paranë, pra nuk ka një loj raporti personal dhe një raport të mirë, pra me paranë, si zdo raport tjetër. Nuk usurën me ikin, largohen, shpërdorohen. Po, kështu që kjo është një proces që unë e kam bërë, në më thënë, për më shumë se një vit, mos gaboj, dhe ka funksionuar për mrekulli. Dhe në momentin që ti shikon për atë, kur zgjohesh në mëngjes, ndjehu mirë njohës për to. Shumica njerëzve i shohin legët dhe thonë, o, sa pak që kam. Pritë sekond. Pse nuk thua shqyrë që i kam? Shqyrë që kam mundësin që shpenzoj disa gjëra për jetën time, për veten time, dhe falimderit që i kam. Sa do që ofshin ato, nuk ka rëndësi. Në dhe disa njerës, më thënë, fokusohen vetëm të kajo që s'kan, që, o, po sigur t'kisha më shumë. Okej, do kesh më shumë, por fillimisht, ndjehu mirë njohës për atë që ke herë, për atë që të është dhënë. Pra kjo është një teknik. Teknik tjetër pastaj është numërimi i parave. E di edhe kjo mund duket shumë të çuditshme, por është një teknik vërtet e fuqishme. Unë e kam praktikuar disa herë një dëntime dhe ka funksionuar vërtet. Çfarë bëhet me këtë gjë? Për para se sa të bini në gjumë, pra që ose keni një shifër të caktuar, po e themun 1.000 euro, 5.000 euro, nuk e di, merë një shumë parash, besoj se gjithë se cili për nesh, më përgjësi e ka 100.000 lekës, 200.000 lekës në gjepë, ose shko merë tek banka. Dhe numëroje të 100.000 lekës, a i shërë dhe sa të rrishë në 5 milion. Pra numëroje,
si i bie dhe më thënë, ta numërosh 50 herë, numëroje dhe sa të arrisht në 5 milion. Dhe, qëfar do ndodhi? Në këtë moment e sigur, je duke riprogramuar truerin tënë, që faktikisht je duke numëruar, je duke numëruar 5 milion. Dhe, mos i thua jo pastaj mundësive që do të vinë jetën tënde, sepse shumë njerëzve e bën këtë lloj procesi, e bën teknikën dhe pastaj thotë, "Oh, po prit, mos më erdhi me atë mënyrën se si shumë po e mendoja." Do të vinë një punë, do të vinë. Ndërkohë ti të erdhi një mundësi për punë ose të erdhi një person që të ofrojë një kontratë apo diçka tjetër, ose shitjen e një makine, ndërkohë ti se konsideron të se jo më erdhi siç e dua unë. Kemi edhe këtë është edhe kjo një perceptim, një perceptim i gabuar. Po në Shqipëri, njerëzit sa janë mësuar tashmë dhe kanë marrë këtë kulturën dhe edukatën e manifestimit. Sa po e besojnë, sepse disa i quajnë... Më në fund, bazuar në më thënë në faqen time, njerëzit kanë filluar pak të hapin mendje, por mbetet shumica e njerëzve akoma mbetet në programin negativ. Mos besues, dhe jo vetëm mos besues, po... Ne jemi rritur me program mangësie në familjet tona, nuk e se kam pas fajse, nuk e ka qenë faji tyre, dhe më thënë sa e që kam pasur, dakord. Por, ne jemi rritur gjithmonë me iden që, jo, nuk mund të harxojmë do të se s'kemi, duhet të kursesh këtë gjë, tjere. Në mënyrën e kursimit. Shtu që ka filluar më në fund, kanë filluar edhe ta zbatojnë, dhe fundi e fare nëse ato njerëz kanë vërtet dëshirë të rrisin ekonominë e tyre, sepse unë, e kam dëshirë sinqerë që një ditë shqiptarët të dalin në kjo karma e tyre ekonomike që gjithmonë ankohen, gjithmonë skemi, probleme, gjithmonë vëmendja është tek politikanët, pëse s'po bën gjitha ato për vendin, po bëjt ti diçka për vetën tënë të dhe për vendin tënë. Është e vërtet. Po. Mos prit gjithmonë se të presësh nga tjerë, dieta e më bëtë që... Është e vërtet, po. Vetëm të presësh. Kështu që ka akoma shumë punë që njerëzit të deprogramohen, të dalin në kjo programi, sepse nuk është tjetër për vetë se një program. Është vetëm një program, sepse ky univers është me bollëk. Ka oksigjen për gjithë. Përderisa ka oksigjen për gjithë që neve na mban gjallë, ka para për gjithë. Kur thua programim, i referohesh? Bindjeve negative që ne kemi për veten tonë dhe për jetën tonë. Një lloj indoktrinimi ndoshta? Po, besimeve, ajo se çfarë neve na ashtojmë vazhdimisht dhe çfarë kemi parë vazhdimisht në realitetin tonë, tani është rrënjosur në pavedijen tonë dhe ajo gjë kontrollon komplet realitetin tonë. Pra, është e pavedishme çdo gjë. Prandaj thash duhet bëhemi të vetëdijshëm mirë që subkonsciencia e njeriu. Po, subkonsciencia. Po, dhe mendimet dhe kështu që nga aty realizohet çdo gjë, nga aty manifestohet çdo gjë. Përndryshe, vetëm nëse nisemi me këtë pjesën konsciencë me atë egon ton, është do jetë shumë e vështirë. E kuptueshme. Ju falenderoj shumë Gaz që ishte në program, që na foni për manifestimin e gjitha. Tregove edhe disa teknika tepër interesante për njerëzit se si do të bëhen çdo ditë. Çdo ditë. Çdo ditë, në rregull. Që vazhdo ditë e kuptuat se çfarë duhet bëni, vendosni parat në një vend që e shihni të parë sa po hapni syt dhe të fundit kur i mbylli ato. Apo të numëroni ai sa dëshironi. Ose për të numëruar aq para sa ju dëshironi të keni dhe mbi të gjitha mos i thoni jo mundësive që u vinë përpara. Dhe kështu me këtë mesazh mjaft të mirë edhe për të rritur ekonominë e të gjithë neve, kemi mbritur në fund programit edhe për ditën e sotme. Ditën e nesërme, dita e premte, fundjava para, po java ka lënë shumë shpejt, por ne sigurisht do të jemi së bashku nga ora 6 deri në orën 9 në mirëmëngjes Shqipëri, me muar ditin dhe me Krisën. Shihemi nesër. Mirupafshim të gjithëve.